Shkalla e infekcionit me COVID-19 po bie në shtetet e bashkura dhe qeveria ka dhenë miratimin për përdorim urgent e një vaksinit të tret, por rënje ekonomike vazhdon. Paketa e ndimes ekonomike për koronavirusin e presidentit Biden me vler 1.9 trilion dolar synon të ndimoj të papunët së bashku me distriktet shkollore në vështirësi dhe industrit e goditura rënd. Projek ligjë ju miratua në dhomën e përfaqësuesve vetëm me mbështetjen e ligjëvënësve demokratë. Tani a i kalon për shqyrtim në Senatin me 100 antarë, i cili është i ndarë në mënyrë të barabartë midis demokratëve dhe republikaneve, me nën presidenten demokratë Kamala Harris që mund të hedhë votën përcaktuese në rastë një votimi të barabartë në linja partijake. Projek ligjë i cili përfshin pagesa direkte e prej 1.400 dolarës për shumicën e Amerikanëve nuk mund të humbasë për shtetjen e asnje senatorit demokrat. Por, jo të gjithë demokratët janë të unifikuar mbi ato që përmban projek ligjë. Disa prej tyre këmgullin që propozimi për rritjen e pagës minimale në 15 dolar në orë të jetë pjesë e verzionit përfundimtar të projekt ligjit. Wage... Unë e mbështesë rritje në pagës minimale në projekt ligjin për COVID-19, sepse ajo është një pjesë e madhe e rime këmbjes ekonomike. Njerëzit që vuajnë më shumë nga paga minimale dhe pasojat e pandemis janë punonjësit e domëzdoshëm. Shumë, shumë për tyre janë gra dhe përmarin paga shumë të ullëta, tha senatorja demokrate Mezi Hirono. Disa senatorë demokratë dhe republikanë po sugjerojnë që në vend të rritjes së pagës minimale direkt në projekt ligj, ata mund të bëjnë gjëra të tjera si përjashtimi nga lehtësira tatimore për korporatat që nuk rrisin pagat. Megjithatë, republikanët në përgjithësi argumentojnë për një paketë stimuluese ekonomike më të fokusuar. Projekt ligji thjesht nuk është i fokusuar. Ne kemi biseduar me presidentin dhe njerëzit e ti për këtë, por nuk kemi marrë asnje përgjigje për një qasje më të përçëndruar në bitë qështjet reale të kujdesit shëndetsor dhe qështjet ekonomike që janë urgjente, tha senatori republikan Rob Portman. U dhe heqësit demokrat duan që projekt ligjit të miratohet deri më 14 mars, kur skadojnë përfitimet e tanishme të papunësis. Nëse miratohet, paketa ekonomike të tjetë raundi i gjashti ndimave nga qeveria federale gjatë pandem